Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ishte protagonistja kryesore e spektaklit më të famshëm në Shqipëri, por nuk e arriti të dilte deri në finale pas e lalt gara në mes për shkak të fëmijës së saj. Po flasim për Olta Gixharin. 8 kurriku është datë speciale për të dhe njerëzit e saj të dashur. Aktore shumë e njohur shqiptare feston ditelindjen e saj dhe mbush plot 37 vjeç. Por përkundër viteve, të gjithë pajtohemi se Olta ruan një pamje shumë të freskët dhe tërheqëse dhe askush nuk i jep vitet që ka. Olta Gixhari, shkëputur nga skena shqiptare për disa vite, u rikthye nga Spanja ku ishte zhvendosur me familjen për të vazhduar me disa aktivitete në Shqipëri. Ju rikujtojmë se ajo është në xhirimet të filmit të saj në Shqipëri, i cili titullohet Në kuadër të dashurisë dhe ka protagonist Olta Gixharin dhe Luizelin.